Për listën që do të votohet nga kjo asamble sot, propozoj si pas rendit alfabetik, 7 shokë nga cilët 5 do të zgjidhen antarët kryesis si pas votimit, dhe 7 shoqe nga cilat 5 do të zgjidhen antarët kryesis. Për sa i takon shokve, Arben Plumbi, në renda alfabetik po i bëj, Arben Plumbi, Erion Brache, Eduard Shalsi, Igliasani, Piro Vëngu, Toni Gogu dhe Vangel Tavo. Për sa i takon shoqeve, Albana Kociu, Anila Denaj, Delina Ibrahimi, Etilda Gjonaj, Klodiana Spahiu, Klotilda Bushka dhe Lindia Nikola. Sekretarin ekzekutiv të partisë besoj që paka shumë e dini, por me disa ndryshime, Bleni Klosi është sekretar i përgjithshëm, Vetvetiu i pa lëvizshëm, Damian Gjiknuri, sekretar i organizimit dhe zgjedhjeve, Evis Kushi, sekretar e gruas, Milva Ekonomi, sekretar e programit, Zerina Bruci, sekretar e për diasporën, Romina Kuko, sekretar e marrëdhënieve ndërkombëtare, dhe Roy Bashaj, sekretar i rinis. Drejtuesit politik, po filloj me Tiranën, sepse qarku i Tiranës është jo vetëm qarku që ka listën më të gjatë kandidatëve, i cili nxjerr dhe numrin më të madh deputetëve, por në zgjedhjet e ardhshme ka edhe më shumë se sa në zgjedhjet e shkuara, ndërkohë që është një qark ku mozaiku i bashkive që e përbëjnë ka nevojë për një vëmendje dhe organizim ndryshe. Prandaj barrën e drejtimit politik të qarkut Tiranë do ta ndajnë Elisa Spiropali, Erion Veliaj dhe Orgerta Manastriliu. Për qarqet e tjera, drejtuesit do të jenë si vijon, në Durrës Emiriana Sako, në Shkodër Benet Beci, në Lezhë një nga Dibra, Ulsi Manja, në Kukës Pandeli Majko, në Elbasan Arbian Mazniku, në Fier Belinda Balluku, në Korç e kemi Antikuarin, Niko Peleshi, në Gjirokastër Mirela Kumbaro, në Berat Ervin Demo, në Vlorë Bledi Quçi. Dhe si që thash, drejtuesve politik i shtohet një drejtues i ri politik i cili do të angazhohet me diasporën dhe këtë detyrë sa të vështirë aq edhe shumë të rëndësishme do ambuloj Taulant Balla.